Leonida, të përshëndes, vion të ndodhesh në vendin e ngjarjes, ku shohim që është rrethuar edhe perimetri i sigurisë dhe padyshim aty është edhe mjeti i cili ka shpërthyer vetëm pak çaste më parë, ndërsa theksova që drejtuesi i mjetit nuk është dëmtuar, është jashtë, nuk është lënduar. Ndërkohë duam nga ty Leonida më tepër detaje rreth kësaj ngjarje. Fabiola, të përshëndesë, vetëm pak minuta më parë një ngjarje rënë tronditi qytetin e Durrësit ku konkretisht një shpërthim u regjistrua vetëm pak minuta më parë në segmentin në të cilin ndodhem aktualisht në zonën e Shkozetit ku një mjet tip golf me xhama të zi shpërtheu në ecje sipër ku drejtuesi i tij ishte shtetasi Aldi Mustafa, 37 vjeç, një person me precedente më pashëm penale, është arrestuar pak muaj më parë nga policia e Durrësit për një arsenal armësh të cilin ai e dispononte së bashku me disa persona të tjerë që ishin nisur për ta shitur tek një grup i strukturuar kriminal. Më pas ai ka dalë nga burgu, pra është dënuar me pak muaj e qeliria, është lënë sërish i lirë. Mes ditën e sotme ai ka qenë duke udhëtuar nga vendi i njohur si koalidimi i automjeteve në drejtim të qytetit të Durrësit, ku gjatë momentit në ecje e sipër me automjet, ka shpërthyer automjetin në gomën e pasme të tij. Sipas policisë bëhet fjalë për një sasi të vogël lëndë plase e llojit tritol, e cila ka shkaktuar dëme të shumta materiale, por fatmirësisht drejtuesi i automjetit Aldi Mustafa, 37 vjeçari, nuk ka pasur asnjë lloj dëmtimi. Ai është shoqëruar në ambientet e spitalit fillimisht dhe më pas në ambientet e komisariatit të policisë së Durrësit, ku po jep deklarimet e nevojshme për të hedhur më tepër dritë rreth kësaj ngjarje të rëndë. Leonida, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë dhe informacionin që përcolle për këtë ngjarje.